تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، أي روبرت اللهوت، الله لارتس وارثوت، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Sot për sosa për ju fen tuaj, sot për sosa për ju fen tuaj, plotsova da ju shdhuntin time, dhe jam i knaqur për ju, dhe jam i knaqur për ju me islamin për fe. Thot Ibn Kathiri rahimahullah, kjo është dhuntia ma e madhe që Allah u ja dhuroj këti umet, sepse va për sosi fen, pra ndaj dhe, ata nuk kanë nevoj për do një fe tjetër, dhe nuk kanë nevoj për do një pegamber tjetër, pas Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, dha jo është vula e pegamberve. Allahu subhanahu wa ta'ala e dërgoj pegamberin sallallahu aleyhi wasallam të njerëzit dhe gjinët. Halal është ajo që është halal në islam, dhe haram është ajo që është haram në islam, dhe liqme është ajo që është liqme në islam. Gjdo gjë që ka thënë pegamberi sallallahu aleyhi wasallam është e vërtetë dhe e sakt. Thot Tarik ibn Shihab rahimahullah, erdi një qifut të Omeri radiallahu anhu dhe i tha, o prijesi besimtarve, ju e lezoni një ajet në librin tuaj, si kur të ishte shpalur aja ajet të ne qifutët, ne do ta kishim caktuar atë dit feste. I tha Omeri radiallahu anhu, për cilin ajet e ke fjallën? A ju përgjish ajeti, sot për sosa për ju, fen tuaj. A janë muslimanat sot të vetëdijshëm për këtë dhuntim madhështore? A e dinë se çka kanë ato në duart e tyre? A e vlerësojnë këtë dhunti si që i takon me e vlerësuar? Deri kur do vazhdojmë në këtë gjumë të fel dhe iluzion? O ju musliman robër të Allahut, Dijeni se ajo që mësë shumë të shkatron fen, është bidati. Bidati është shkaku i përçarjes. Bidati është shkaku i përçarjes dhe humbjes, që nga përhapja e bidatit, ky umet është duke u përçar dhe është borë copa-sopa, sepse bashkimi nuk do të realizohet, përveç se duke u këthyër të feja Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të kapemi fuqimish pasaj. Thot Allahu lartësuar, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Dhe kapuni që të gjithë ju, dhe kapuni që të gjithë ju për litarin Allahut, për fene Allahut, për librin Allahut,
për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E mosu përçani, përkujtoni dhuntin e Allahu ndaj jush, kur ju ishit armiqësuar, e ai bashkoi zemrat tuaja, dhe ashtu me dhuntin e tij, u bët vlezër, dhe ju ishit në buzë të greminës së xhenemit, e ai ju shpëtoi prej tij. Po kështu Allahu atësharon juve argumentet e veta që ju të udhëzoheni. Dhe thot Allahu i lartësuar, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Thot Allahu i lartësuar, dhe kjo është rruga ime e drejtë, pra përmbajuni kësaj e mos ndiqni rrugë të tjera e të ju shmangin nga rruga e tij. Këto janë porositë e tij për ju, ashtu që të ruheni. Në lidhje me fjalën e Allahut subhanahu wa taala, e mos ndiqni rrugë të tjera. Thot Imam i Madh i tefsirit, El Mujahid rahimahullah. Çdo që të thot mos ndiqni rrugë të tjera, mos ndiqni bidatet. Mos ndiqni bidatet. Sa shumë dhe sa fuqishëm ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga bidatet. Dhe në hutbet e xhumave thoshte: "Sharrul umuri muhdathatuha." Wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalala, wa kulla dalalatin finnar. Çështjet më të këqija janë shpikjet në fe, dhe çdo lloj shpikje në fe është bidat, dhe çdo bidat është humbje devijim, dhe çdo humbje është në zjarr. Dhe gjithashtu thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla bid'atin dalala." Kini kujdes nga shpikjet në fe, se çdo bidat, se çdo bidat është humbje, se çdo bidat është devijim. Në këto ditë që jemi tani, po pregaditen dhe festojnë sufit, e rafida, shia dhe ignorantët e muslimanve, po pregaditen ta festojnë dhe e festojnë ditë lindje në pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Ata e festojnë natën e 12 të muajit Rabiul Awal, është ky muaj që jemi tani. Por festimi i El Maulit, Mevludit, është një bidat në Islam. A e dini se kush e shpiki dhe e futi në radhët të muslimanve? Janë ubejdijunët që e quajtin vetën e tyre Fatimijun. Dietarët e Islamit janë në pajtim. Se këta njerëz janë pabesimtar. Se këta njerëz që kanë shpikur këtë bidat janë pabesimtar. Ata kanë shpikur në shekullin e 4 pas hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për festimin e ditëlindjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk ka asnjë argument, as nga Kur'ani, as nga Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Asnjë nga sahabët ridwanullahi alaihim nuk e ka bërë, dhe asnjë nga tri gjeneratat të arta nuk e ka vepruar, dhe asnjë nga imamllarët e 4 mëdhepeve nuk e ka festuar. Këta njerëz që festojnë ditëlindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ata pretendojnë se me këtë veprim e shfaqin dashurinë dhe respektin e tyre ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Por a janë kështu? Sikur se edhe që pretendojnë, ti shohim veprat e tyre që në këtë mënyrë me kuptuar se kjo dashuri dhe ky respekt janë të gënjur dhe janë të renta. Në këtë fest përzihen bura dhe gra, dhe se cili e di pastoja të kësaj përzirjes. Në këtë fest këndojnë kënga dhe sjellin këngëtar dhe këngëtare dhe përdorin instrumente muzikore. Është pyetur sahabiu i nderuar Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma për një njeri i cili e përmend Allahun duke i bërë mëkat. A i tha: Allahu e malkoft atë njeri. Në këtë fest therin kafsha, dhe në shumicën e rasteve jo për Allahun subhanahu wa taala. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Lan Allahu man dhabaha li ghairi Allah." Allahu e malkon atë i cili për dikë tjetër therr përveç Allahut subhanahu wa taala. A janë këto vepra shfaqje dashurisë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Në këtë fest ata i lutën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
dhe kjo është shirk i madh. Dhe kjo është shirk i madh. Dhe kjo jo se nuk është dashuri ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por është kundërshtim dhe luftë. Por është kundërshtim dhe luftë kundër thirrjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kundër thirrjes së të gjithë profetëve, sepse thirrja e të gjithë pejgamberëve ka qenë, thirrja e të gjithë pejgamberëve ka qenë të veçohet Allahu subhanahu wa taala me adhurim. E mos ti dedikohet adhurimi as me laçeve, e as pejgamberëve, se ata vetë janë robër të Allahut. Ata vetë luten Allahu subhanahu wa taala. Në këtë fest lezohet poezia e Busejrit, e cila përmban shirk dhe kufër të qartë, sepse në atë poezi ngritet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një pozitë më të lartë se Allahu subhanahu wa taala. Ai ngritet në një pozitë më të lartë se Allahu subhanahu wa taala, dhe gjitha kjo e llogarisin ata dashuri dhe respekt ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mëson të shokët e tij, dhe kjo vlen për tërë umetin, la tutruni kema tratin Nasara ibn Maryam, fa innama an abdun, fa qul abdullahi wa rasulu, rawahu al-Bukhari. Mos e teproni, thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam, mos e teproni në lëvdat daj meje, si e kanë tepruar krishterët daj birit i Maryamës, se unë jam rob. Prandaj thuni, robi Allahut dhe i dërguar i ti. Në këtë fest, ata besojnë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam merr pjesë dhe i përshëndes pjesëmarrësit. Prandaj ka një kohë të caktuar ku të gjithë qohen në këmbë, ku të gjithë ato prezentuesit aty, pjesëmarrësit aty, qohen në këmbë. Për kë qohen në këmbë? Qohen për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sepse besojnë se është në mesin e tyre. Hasan al-Banna, Hasan al-Banna, themeluesi i sektit Ikhwanul Muslimin, themeluesi i sektit shkatrues, sekti më i dëmshëm në kohën tonë, Ikhwanul Muslimin, themeluesi i këtij sektit, që ishte vetë sufist, ai vetë personalisht i kushton të rëndësi të madhe kësaj feste dhe organizonte dhe mirë të pjesë dhe i thoshte këto fjalë që vetë vllai i tij Abdulrahman al-Banna i transmeton në librin e tij Ahdathun sana'at tarikh. Thoshte Hasan al-Banna, duke festuar ditëlindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thoshte: "Hadha al-habib ma al-ahbab qad hadara wa samaha al-kull fi ma qad madha wa jara." Ai thoshte Hasan al-Banna, ky i dashuri, do më thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur të këtë dashurit e ti me prezentuar, dhe se cilit ja ka falur të gjitha që kanë kaluar dhe kanë dodhur. Do më thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa ka falur atyrve me katet. O ju robër të Allahut, këta njerës besojnë se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam i fal me katët. Por dëgjoni çka thot Allahu i lartësuar. Thot Allahu i lartësuar: "Wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah." "Wa man yaghfiru adh-dhunuba illa Allah." E kush i fal me katët? E kush i fal me katët? Përveç Allahut. Përveç Allahut. Dhe thot Allahu i lartësuar, duke ju drejtuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, "Laysa laka min al-amri shay", ti nuk ke asgjë në dorë. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-Azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah li wa lakum wa li sa'iri al-muslimina min kulli dhanb, fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أي روبرت اللهوت، أي روبرت اللهوت، نيميت أورذروار تباسويم، نيميت أورذروار تباسويم، أيو تشبيكيم، صوت الله إلى أرتسوار، تلك حدود الله، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعدى حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. كتو يان ديسبوزيتات كتو يان ديسبوزيتات تساكتورا بري اللهوت كوشي بندت اللهوت ذات درغواري تتي أتفوت në gjennete, në të cilët burojnë lumej. Aty do të jetë për gjithmon. E kjo është pëtimi i math. Kush e kundrështon Allahun dhe të tërguarin e ti dhe i shkel dispozitat e ti, atë është në zjartë përjetëshëm, e për të është një dënim i rand. Dhe thot Allahu i lartësuar, wa ma atakumur rasul fa khudhu وما نهاكم عنه فانتهوا. شكاتو يب پیغمبر صلى الله عليه وسلم شكاتو يب پیغمبر صلى الله عليه وسلم اتا مرني اي شكاتو اندالوين ات ليني ذا جيفا شوفوت الله لارتسوار ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Kush e kundrështon, thot Allahu i lartësuar, kush e kundrështon të dërguarin, pasi që është bërë qartë e vërteta, dhe ndjek rrugë tjetër, dhe ndjek rrugë tjetër nga ajo e besimtarve, ne e lëmë në atë që ka zgjedhur, e fusim në xhehenem, e sa përfundimi keq është ai. Dhe thot Allahu i lartësuar, wa ma kana li mu'minin, wa la mu'minatin, idha qada Allahu wa rasulu, إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. نوكي تكون الله لارتسوار صوت نوكي تكون أسنى بسنتاري نوكي تكون أسنى بسنتاري ذا أسنى بسنتار كور الله ذا پیغمبري تي ساكتوين ساكتوين يجا أتا تبين سجيدية تترفار اكوشة كندرشون اللهم ذا تدرقوارين تي me të vërtet ka devijuar një devijim të qartë. Thot Imam Darul Hijra, Imam Malik rahimahullah, Malik ibn Anas, thot men ibtada fi al-islam bid'atan yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala li'anna Allah ta'ala yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum. Thot Imam Malik rahimahullah, a i cili shpik në islam do një bidat dhe e sheh si të mirë, a i me këtë bidat ka pretenduar se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam e ka trastuar, se Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam e ka trastuar për cjelljen e mesajit. Pra ndaj oti musliman, mos thuaj se une kam zemrën të mirë, une kam njetin të mirë, kjo nuk mjafton, çdo vepër, çdo adhurim duhet t'i plotësoj në mënyrë të plotë dy kushte. Kushti i parë, sinqeriteti dhe përkushtimi ndaj Allahut subhanahu wa taala, dhe e dyta, pasimi i sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Përndryshe, edhe nëse një kush mungon, ajo vepër nuk është e pranuar. ثم اعلم رحمكم الله أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وهو حق من حقوق نبيه صلى الله عليه وسلم. فقال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وارض اللهم عن خلفائه الراشدين أئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتناب.
اللهم أصلح أحوالنا، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح حكام المسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.